SpaceX dhe NASA po bëjnë përgatitjet përfundimtare për anijes drejt stacionit ndërkombëtar të hapësirës të planifikuar për të shtunën. Ky mision shënon fillimin e shumë pritur nga NASA të rotacionit të rregullt të ekipazheve në stacionin hapësinor, ndërsa kompanitë private ofrojnë mjetet të transportit. Administratori i NASA-s, Jim Prinstein, shprehu besimin për etapën e re të misioneve hapësinore. Taking another big leap in this është një hap tjetër i madh, transformimi i misioneve hapësinore me njerëz. E kemi fjalën për komercializimin e hapësirës, ku NASA është një prej klientëve të shumtë në një treg komercial shumë të fuqishëm në orbitën e ulët të tokës. Po kalojmë nga fluturimi provë në fluturime operacionale. Temi të qartë, çdo fluturim është provë kur flitet për udhëtimet në hapësirë. Por gjithashtu duhet të jemi në gjendje që të shkojmë në mënyrë rutinore në stacionin ndërkombëtar të hapësirës. Ekuipazhi i përbërë nga 3 amerikanë dhe një japonez do të nisë të shtunë në mbrëmje nëse nuk ndikohet nga frimi stuhis tropikale ETA. The United States of America had industria komerciale amerikane e lëshimeve në hapësirë kishte 0% të tregut global, por si rezultat i investimeve nga NASA, mbi 70% të tregut komercial të lëshimeve hapësinore janë amerikane. Kjo nënkupton zhvillimin dhe konkurrencën amerikane, duke patur përfitimet më të mira nga çdo dollar investuar amerikan. Udhëtimi i drejt stacionit hapësinor do të zgjasë më pak se 9 orë. Astronauti japonez Soichi Naguchi është specialisti i misionit. And we go to space with pride. Shkojmë në hapësirë krenar, ndërsa kapsula e misionit ton bën emrin Resilience, qëndrueshmëri që tregon fuqinë për të mbijetuar. Misioni ynë është për të gjithë njerëzimin, ndaj ne nuk mbajmë një mbishkrim mbi supin ton. Të gjithë për një e një për të gjithë. Victor Glover është pilot dhe astronaut me NASA-n. I've never had the opportunity to land a space shuttle here. Ende nuk kam patur shansin të ulë një anije hapësinore, por e kam bërë me mjete fluturuese gjatë trajnimit, por do të fluturoj nga këtu të shtunën. Do të jetë një moment special për mua, sepse do të nisemi mbi majën e një rakete, një gjë mrekullueshme. Ekuipazhi prej 4 anëtarësh do të qëndrojë në orbit deri në pranverë, kur zëvendësuesit e tyre do të mbrojnë në bord në një kapsule Dragon nga SpaceX. Mjetet komerciale hapësinore të transportit do të vazhdojnë të bëjnë dërgesa të rregullta me ushqime dhe furnizime.